Atëherë, 74 pro, 1 kundër, s'ka abstenim, Kuvendi miraton me 74 vota buxhetin e shtetit për vitin 2011. Seanca maratone e parlamentit ka miratuar pas 17 orë diskutimesh buxhetin e vitit 2011 pa votat e opozitës. Në orën 4:20 minuta të mëngjesit nga 132 deputetë të pranishëm në seancë, 74 kanë votuar pro dhe 1 kundër, ndërsa opozita ndoqi votimin pa marrë pjesë në të. Votimi i buxhetit për vitin që vjen ka ardhur pas debateve të ashpra që degeneruan deri në ofendime mes kryeministrit Berisha dhe deputetit socialist Erjon Braçe, i cili mbajti fjalën e emër të grupit socialist, duke marrë katër fëmijët e Sukthit si shembull të varfërisë ekstreme në vend, lidhur kjo pikërisht me politikat ekonomike të kësaj qeverie. Jam fëmijët e Sukthit, fëmijët e Mjerimit. Ju nuk heshtet për ta, zoti kryeministër. Heshtni tani. Vetëm për pak sekonda. Mendoni sikur ata të ishin fëmijët tuaj. Zoti kryeministër, ju po ndërtoni këtë vend një realitet që po sfidon çdo fat njerëzor. Në mënyrë të përsëritur po ju, madje duke shpenzuar çdo vit mbi 4 miliardë dollar taksat këtyre njerëzve dhe borxhet marra në emër tyre. E turpshme. Katër voglush dhe citoni emrat duke të trokitur këtu. Duke për rrugatin këtu, i shfajson ata. U kanë dënu shqiptarët ju, dhe sëri do të dënoj. Qire vog morali, s'ke moral morti. Zdo të kesh asë gjë njërzorë, do të jesh tërësisht i denaturuar. Në orën 4:20 të mëngjesit të së premtes, kur natyrisht deputetët nuk kanë qenë aq energjik sa një ditë më parë kur nisi seanca, kryeministri Berisha dhe deputeti Braçe kanë nisur interpelancën e kërkuar nga ky fundit, ku u debatua për monopolet e ekonomisë. Energjia në prodhim, në transmetim dhe në shitje janë monopol i qeverisë përfaqësuar nga kryeministrit dhe një kompanie që zgjodhi pikërisht qeveria dhe kryeministri. Të treja kompanitë dhe natyrisht qeveria, si dy palët pronare, po rrisin çmimin e energjisë elektrike çdo vit dhe shqiptarët po paguajnë. Nëse mendon që këtë monopol qeveria ta thyej përmes dëmirit, siç ka anoncime publike në shtyp, apo siç enti regulatori i energjisë ka nisur praktikat për licencimin e tij në tendrat e qeverisë shqiptare gjatë vitit 2004 ka marrë pjesë gjithsej 8401 subjekte në tendrat e monopolit të qeverisime ka marrë të vitit 2009 ka marrë pjesë 56300 subjekte. Në orën e 17 të punimeve të kuvendit, pa shumë shenja lodhje, Berisha dhe Braçe shkëmbyen akuza politike duke lënë më njanë arsyen e kësaj kërkese. Në fund të interpelancës, opozita e ka lënë sallon e kuvendit pa e dëgjuar kundër replikën e kryeministrit.